Falënderit tek zona shumë për të lidhje të drejtë për drejtë. Normalisht nga një ambient i bukur aty ku e ka lënë takimin Kurti me liderët e partive opozitare, por që do të shkoj vetëm njëri prej tyre, zoti Ukaj. Pra, si ishin fillimisht një ftesë Kurtit për partitë opozitare? Shumë kush e sillet vendshme, dikush i përgjigj pozitivisht? Mendoj se është një ftesë e pasinqertë e kryeministit Kurti në adresë partive opozitare. Vetë e ftesa flet për pjesën legislative të mbetur të pjesës pranverore, e që nuk është në domenin e kryeministrit, do të më drejtë e pash reagimin. Megjithatë, është një pikë e rëndësishme legislative, kodi civil. E, po, këtu dashur të dalë, edhe pse është umbrella legislative, mendoj se disa tema tjera do të diskutoheshin nëse eventualisht do të kishte një përgjigje pozitive nga ana e partive opozitare. Sigurisht se moskalimi i fondeve ndërkombëtare që duhen 2/3 me kohën parlamentin e Kosovës do të ishte njëra nga pikat, por pashmangshëm është edhe mendoj edhe kodi civil, e po ashtu edhe e mundësia që të marrë përkrahjen nga partitë opozitare që ta dërgoj ndoshta edhe draftin për interpretim në gjykatën kushtetuese. Nëse nuk do gjente përkrahen këto pika, sigurisht se në tavolinë do të ishte edhe mundësia e shkurjes në zgjedhjet e parakoshme. Cila mendoni që do të dominoj sistem? Mendoj se premtimi, zotimi i kryeministrit Kurti dhanë para faktorit ndërkombëtar se do ta kaloj kodin civil, mendoj se do të ishte pika kryesore ose kruciale dhe siç duket kryeministri Kurti nuk po arrin me i bindë deputet nga subjekti i tij politik dhe tani më këtu vota po i kërkon nga partitë opozitare. Dhe po, partitë opozitare kanë kundër. Kanë shumë deputet që janë kundër. Vishin kundër edhe herën e kaluar. Nuk është se i duan edhe shumë vota për me e kalu kodin civil dhe megjithatë shpresa e tij ka qenë që nga të tri partitë opozitare mund të ketë deputet që mund të rështohen me partitë ose me partinë e zotit Kurti për ta votuar kodin civil. Megjithatë siç duket të gjitha temat që i ka pas për qëllim të diskutoj me partitë opozitare, siç duket do të dështojnë dhe mendoj se edhe ftesa ka qenë pasinqert në adresë të partive opozitare. Si është me qëndrimin e LDK-s edhe AK-s kundër? Mase AK-ja asnjëherë nuk ishte refuzuar ftesat e Kurtit, kësaj herë qytetërisht doli kundër. Mendoj se përgjigja nga të tri përgjigjet që i pash, në fakt edhe zot edhe Partia Demokratike nuk është se i është përgjigj pozitivisht sepse po shkon me një kërkesë, me diskutu për një temë që ajo ka paracaktuar, do të thotë për temën e zgjedhjeve. Sa i përket përgjigjes që mendoj se ka qenë korrekte, ishte ajo e AK-s, e cila tha se po, nëse flasim për pjesën legislative, atëherë mund të drejtohemi shefat grupe parlamentare që përfaqëson zoti Tahiri dhe mund të takoheni me zotin Tahiri, por nëse kemi tema nacionale dhe ti nuk i shfaq në ftesë për konsum të mbrëmshëm elektoral, po e kamuflon një ftesë dhe më pastaj në takim me i shfaq temat të tjera, atër është një ftesë e pasinqertë. Po, asë lexoj kësisoj edhe Memli Krasniqi, pra kësisoj pra që thuhet me që është tema legislative, që ku është shefi grupi parlamentar, po a ka diçka tjetër jashtë kësaj? Sepse është interesant shihen pra kryetari i PD-s me kryetarin vetëvendosës në një tavolinë, në partitë që s'kanë nën se pa thon çdo të zezë njëri ndaj tjetrit. Pra, të na akuzat që i dim, i kemi dëgjuar po, për vite të tëra. Edhe zoti Krasniqi shkoi me një kërkesë. E ndoshta mbrëmja e takimit e arsyton do të diskutohen edhe temat e tjera, por megjithatë, ndoshta në opinion publik mund të reflektoj kjo dhe të themi se thot në fakt kryetari i PD-s se ne nuk ju përgjigjem kërkesës së zotit Kurti, por ne shkuam me një kërkesë të Partisë Demokratike, megjithatë nuk hasëm mirë kuptimin e kryeministit dhe jemi në pozicionet ku jemi. Por mendoj se ftesa e kryeministit ka qenë e gabueshme, e pasinqert dhe shumë më e ndershme do të ishte sikur kryeministri të gjitha temat që i ka pas për qëllim me i diskutu me kërt, po mendoj opozitar, ti rënditë në ftesën drejtuar e partive opozitare dhe jo të kamufloj me pjesën e mbetur të pranverore të listacionit fakte kuvendit Kosovës. Por shpesh, në themi, politika është e paparashikueshme. A mendoni që ka edhe diçka tjetër në këto takime, ose a mund të ketë edhe diçka tjetër për te i pra kësaj arsyetimit ftesës, diskutimet që...